Gjithmonë rikujtoj tre gjëra. Të ndihmosh. Të duash. Dhe të jesh i mëshirshëm. Ki kujdes nga tre të tjerat. Të tradhthosh. Të mashtrosh. Dhe të lëndosh. Mos rri me këto tre lloje të njerëzve. Me tradhtarin, ignorantin dhe arrogantin. Njerëzve dhuroju tre gjëra: dashurinë, fjalën e mirë dhe sinqeritetin. Tek personi, bashkëshorti ose bashkëshortja e ardhshme, mos harro të u lumtosh devotshmërinë, sinqeritetin dhe